Edicion i ri, kundërshtar i ri, por objektivi nuk ndryshon për Teutën që do të kërkoj kualifikimin përballë Beitar Jeruzalem. Sfidë vlefshme pikërisht për raundin e parë të kualifikuesve të Europa League në sezonin e ri 2020-2021 pikërisht me edicionin e sapo mbyllur do startoj dhe riu. Starton takimi pikërisht me topin e parë nga qendra të luajtur nga skuadra mike. Krosimi i Koros në zonën shtyllë e dytë, Krasniqi goditja, topi që ndalet në rrjet 1-0 Teuta. 6 minuta lojë, afrimi kësaj merkatoje, arrin gjej golin, Blerim, Krasniqi 1-0 në të parin rast. Në të parin moment, në të parin goditje, të parin gol realizon në këtë sfidë. Ishi Skënderbeut, Blerim, Krasniqi 1-0 Teuta. Nisje më të mirë se kjo, as Krasniqi as Edi Martini nuk mund ta kish menduar. Aksion perfekt, Vila, Koros, krosimi, Krasniqi bën atë që ditë bëj më mirë. Të nuhas zonën, të nuhas portën dhe ndal dhe të përshëndes rrjetën për të parë herë në këtë sfidë 1-0 Teuta. 6 minuta lojë. Është një skem. Në kjo goditje bllokohet mjaft mirë. Ndal tashmë Teuta të zgjerohet, marr frymarrje. Aleksi, Emiliano Vila, ka shqetësimin e Verdaskës, ndërhyrje e rrezikshme, i pari kartoni verdh. I pari kartoni verdh ndëshkohet portugezi Verdaska. Tatar ka shqetësimin e Todorovskit. Pasimi është në hyrje të zonës për i gabuar. E lexon Aleksi. Todorovski, tjetër ndërhyrje e rrezikshme, kartoni verdh. Kartoni verdh edhe për mbrojtësin e Crowd of Might, Biton Avdyli. Tjetër kombinim e fat, për pak sa nuk e mbrin Koros, më pas Beqja mban të tjetër për para Koros, kthesa goditja jashtë kuadratit Portës. Ali Mohamed, vertikalizimi sërish, pas shpinës së Koros, topi me fat shkon në atë hapësirë ku kalon gjithë pasqyrën e Portës, jashtë përfundon. Kërcënues e zbret skuadra Beitar Jeruzalem, Atari shkoi shumë pranë golit të barazimit. Emiliano Vila një zonë të rrezikshme, nuk ka faull për të. Ali Mohamed e rikuperon Veret në zonë e goditjes, togazi në duar e Stivi Frashit. Stivi Frashi, një mur i pakalueshëm. Dëgjohet sinjalizimi i kryesorit Nikolas Neokleos, starton pjesa e dytë, Teuta Beitar Jeruzalem. Krasniqi mbështet Lorenzo Vila, krosimi sërish në adresën e Krasniqit, e ndjek topin, arrin ta kontrolloj brenda vija kufizuese, e mban Fabio Beqja mbështet, shansi mjaft i mirë për gjetur golin e dytë. Kjo goditje shkon jashtë kuadratit Portës, ka patur devijim, goditje nga këndi. Shumë pranë golit, Fabio Beqja. Azulaj. Atar. Azulaj në hyrje të zonës, dërgon topin te Konstantini, ka hapësirë ky i fundit, e Djata karikohet, bllokohet në trupin e Vlajtër, shokut i skuadrës, kërkojnë dhe reklamojnë për një prekje topin me dorë, ndërkohë që aksioni vijon. Vlajtër, kjo goditje jashtë kuadratit Portës. Jashtë përfundon ajo goditje, ajo kthes e befasishme dhe rrezikshme. Avdyli, mjaft bukur është vendosur te Emiliano Vila, shenci i kundërsulmit. Emiliano Vila tenton goditjen, e shkarkon të Djathën mbi kuadratin e Portës. Emiliano Vila. Atar kombinimi, Ali Mohamed në hyrje të zonës, Ali Mohamed e dërgon te Biton, e ka hapësirën, Biton vonohet disi, krosimi vjen i lartë, kjo goditje Stivi Frashi e ka nduar. Stivi Frashi mban portën e tij pa prekur. Fantastik. Veret, krosimi vjen i lartë në shtyrën e dytë, ky veprim akrobatik, më pas topi që kalon gjithë pasqyrën e Portës. Tjetër rast i rrezikshëm. Ndërkohë Ildi Gruda në prekën e parë topit, Gruda kërkon të shmang dhe Verdaskën, Gruda, Lorenzo Vila, goditja mbi kuadratin e Portës, Lorenzo Vila. E para goditje për të në këtë sfidë. Do të aktivizohet në fushën e lojës, Hebaj, largohet autori i golit, Blerim Krasniqi. Vlerja më e re e skuadrës së Teutës në këtë merkato verore, pikërisht futbollisti i ardhur nga Skënderbeu. Hoxha. Ka shqetësimin e Verdaskës, Hoxha kërkon duelin e shpejtësisë, krosimi vjen dhe ai top që kalon gjithë pasqyrën e Portës, më pas Arabi, goditje jashtë kuadratit Portës. Shëndet aksion mjaft mirë Todorovski në krahun e Djathtë. Todorovski kërkon të Djathtën jashtë përfundon. Todorovski, tjetër rast i shpërdoruar nga të besuar e Edi Martinit, radha ishte për mbrojtësin e Crowd of Djathtë, Todorovski. Përdjekit të aksion me Ildi Grudën,
por është boshatisur, aksioni vion Lorenzo Villa, goditja dhe Ebaj nuk arrin e pabesueshme. Sa shumë altruist tregon në ato momente Lorenzo Villa kur mund të tentonte vetë portën e pabesueshme. Emiliano Villa. Villa kërkon të djathën, bllokohet në nisje, topi që shkon sërish me fat në zotrim e tij Emiliano Villa në fundore krosimi, Ebaj goditja, Rubin Ebaj, minuta 87, rrotulli erdhi, më në fund Teuta dy fishon, një gol sigurie, një gol kualifikimi, një gol që vlen 690.000 euro, Rubin Ebaj, 2-0 Teuta, 2-0, nga Stoli erdhi për gjetur të dytin gol, Teuta ndëshkon në frymën e fundit, Beta i Jeruzalem, klani par, Edi Martini, klani par për të, pa dyshim që kjo skuadër ka treguar në gjitha cilësitë e saj. E ndjekim sërish momentin, Emiliano Villa, merita është e gjitha e tij, e tentoi u bllokua, e ndoqi deri në fund aksionin, krosoi Ebaj. Dëgjohet tu sinjalizimi i Nikolas Neokleos. Teuta ja del të kualifikohet përballë Beta Jeruzalem 2-0. Ja del të fitoj me një gol në secilën pjesë. Beta Jeruzalem nuk ja del të kaloj të kundërshtar, pikërisht Teutën e Edi Martinit, që do të prek raundin e dytë të kualifikuesve të Europa League me shpresën për ta vijuar këtë ëndër të rrugë. Pse jo, kjo skuadër i tregoi sot se gjitha cilësitë i ka për të kërkuar e për të shkuar shumë larg.